Finalja e Big Brother VIP Albania do të mbahet në stadiumin Air Albania. Si do tjetë pjesmarja, a është vërtet si lajmë, po që rregullon rrjetet sociale masivisht, sidomos në TikTok. Fakti vetëm se finalja e Big Brother VIP Albania 2 do tjetë gjigande këtë vit. Madje është menduar që të mbahet në stadiumin Air Albania. Madje mendohet se të ftuar do tjenë I gjithë publiku që ka dashur të ndjek këtë Big Brother dhe jo më ta ndjek nga shtëpia, por të ketë mundësi ta ndjek atë live në Air Albania. Se sa I vërtet është ky lajm, pritet zyrtarizohet sot nga vetë moderatorja Arbana Osmani.